Për marrëveshjen e detit solli sot në Tiranë, ministri grek të mbrojtjes Nikos Dendias. Fillimisht Dendias zhvilloi një takim me ministrin e mbrojtjes Ermal Nufi dhe më pas agenda në kryeministrinë një takim kokë më kokë me Edi Ramën. Kryeministri e vlerësoi Dendias si një mik të çmuar dhe mbështetës të palëkundur të partneritetit Tiranë-Athinë. Në vazhdim ndërtitjet të tjerëve çojmë win-win ishte marrëveshja e vitit 2013 ku si Tirana dhe Athina përfitonin prej saj, deklaroi Berisha lidhur me vizitën e ministrit grek Dendias, ku diskutuan çështjet e kufirit detar në takimet me kryeministrin Rama dhe ministrin e mbrojtjes Nufi. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj për lirim nga paraburgimi, që u bazuar në vendimin unifikues të gjykatës së lartë mbi masat e sigurisë. Ndërkohë gjykata kushtetuese kthen për rigjykim në gjykatën e lartë masën e sigurisë në Erion Veliajt. Kushtetuesja ka vendosur në raport 5-3 për rigjykim të rekursit. Janë hapur këtë të hënë aplikimet për skemën kombëtare mbështetëse për fermerët dhe blegtorët. Ministri i Bujqësisë Andi Salla bëri me dije se afati për fermerët për të aplikuar do të jetë deri më 25 qershor, teksa theksoi se deri më tani interesi ka qenë i lartë mbi 5.000 aplikime të kryera brenda pak orësh. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Ministri grek i mbrojtjes për disa orë qëndroi në Tiranë, ku zhvilloi takime dhe drekpune me kryeministrin Rama dhe ministrin Ermal Nufi. Pala shqiptare thotë që kanë diskutuar për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, ndërsa ajo greke shton edhe të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri. Ministri grek Nikos Dendias u rikthye në Tiranë për tashmë jo si titullar i Ministrisë së Jashtme, por asaj të mbrojtjes. Edhe pse sipas mediave greke kjo shënon rikthimin në palave në bisedime për ndarjen e kufirit detar, por deri më tani asnjëra nga palët nuk e ka konfirmuar zyrtarisht. A2CNN ka mundur të mësojë se kjo vizitë ishte e planifikuar në kohë për bashkëpunimin ushtarak mes dy vendeve. Fillimisht Dendias u prit me ceremoni zyrtare në Ministrinë e Mbrojtjes nga homologu shqiptar Ermal Nufi. Pas këtij takimi nuk kishte një deklaratë për mediat, përveçse një njoftimi shpërndar nga Ministria e Mbrojtjes së Shqipërisë, në të cilën shkruhet se në fokus të kësaj vizite zyrtare ishte forcimi i bashkëpunimit dy palësh Shqipëri-Greqi dhe vijimi i dialogut të ngushtë në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Pas mbrojtjes, ministri grek Nikos Dendias ka qëndruar për rreth 2 orë në selinë e qeverisë. Fillimisht një takim 8-8 me kryeministrin Rama dhe më pas një drekpune në kryeministri. Pas përcjelljes së Dendias, Rama shkruajti vetëm 2 fjali. Njërën në shqip ku e cilësonte si mik të çmuar të partneritetit strategjik Shqipëri-Greqi dhe tjetrën në greqisht ku i uronte rrugë të mbar për në shtëpi. Vetë Dendias në rrjetet sociale shkruan se në takimin me homologun shqiptar dhe kryeministrin Edi Rama kanë diskutuar për himaren dhe për minoritetin grek, si një urlidhse mes dy shteteve dhe dy popujve. Shqipëria dhe Greqia kanë ende çështje të pasgjidhura me njëra tjetrën. Më e rëndësishmja lidhet me detin jon, pasi që prej rrëzimit nga gjykata kushtetuese e marrëveshjes së firmosur nga qeveria Berisha në Tiranë, çdo përpjekje tjetër e qeverisë së kryeministit Rama ka dështuar. Pak vite më parë, palët ranë dakord që ta zgjidhin me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag, por ekipet negociatore nuk u ngritën kurrë për ta përgatitur këtë proces. Përballë gatishmërisë së palës shqiptare për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje, Greqia nga ana saj, ka konfirmuar mbështetjen ndaj vendit ton në Bashkimin Evropian. Sali Berisha akuzoi Edi Ramën se ka sabotuar marrëveshjen e detit me Greqinë për interesat e palëve të treta, ndërsa ministri grek i mbrojtjes Nikos Dendias ndodhet për një vizitë në Tiranë. Komentin e bëri gjatë një konference për mediat ku foli edhe për referendumin që e vot besoi edhe për 4 vite në krye të Partisë Demokratike dhe shprehu ambicie për të qenë kandidat për kryeministër dhe në vitin 2029. Çështja e marrëveshjes së detit me Greqinë vjen të prodhojë debat në politikën shqiptare. Teksa negociatat janë në vend numëro, pas prishjes së marrëveshjes së parë, Sali Berisha akuzon Edi Ramën se është ai shkaktari që sot nuk kemi një pak për detin me vendin fqinj. Në të njëjtën kohë që ministri grek i mbrojtjes Nikos Dendias ishte në zyrën e Ramës, kreu i Partisë Demokratike po zhvillonte konferencë për mediat. Dendias ishte mirëpritur në Shqipëri, tha Berisha, ndërsa akuzoi kundërshtarin politik për sabotim të marrëveshjes me Greqinë. Edi Rama
për llogaritë të palëve të treta, bëri gjithçka që të sabotonte marrëveshjen e arritur para vitit 2013 me palën greke. E kam theksuar dhe e theksoj se ajo ishte një marrëveshje ku të dy palët fitonin. Ishte win-win. Tashmë çështja e ndarjes së ujrave territorial pritet të shkojë në gjykatën e Hagës, por Berisha rezervohet për produktin që do të prodhojë takimi Rama-Dendias. Tani unë pres rezultatin e takimit. Rezultati i takimit mund të bëhet publik shumë më vonë, por Berisha ka në duar rezultatin e referendumit të së shtunës. Pavarësisht fitores, në adresë të Berishës, të paktën publikisht, nuk kanë mbërritur mesazhe urimi nga partitë si Motra të PD-s. Kam marrë urime nga miqtë mi, pres urime, por të jemi sinqert, nuk mund të them se unë jam nga ata që çoj shumë urime. Kështu që në këtë rast ka një lloj reciprociteti, të jemi hapur. Me këtë fitore në jetëshkrimin e tij, Berisha duket se është gati për sfidën e radhës përballë Edi Ramës në 2029-ën. Një miktimin e kam uruar kryeministër kur ai ishte 95 vjeç. Ai drejtoi me sukses të plot atë qeveri, po a do jam unë si ai, kjo varet nga i madhi Zot dhe demokratët. Gjerë tani të garantoj që po t'i pjestosh për 2 moshën time në të vërtetën e saj. Kryetari i Partisë Demokratike premtoi sërish hapjet e partisë, ku sipas tij gjithçka do të nisë nga Kuvendi Kombëtar i së shtunës. Janë hapur të hënë aplikimet për skemën kombëtare të mbështetjes 2026 për bujqësinë. Ministri i Bujqësisë Andi Salla bëri me dije se afati për fermerët për të aplikuar do të jetë deri më 25 qershor, teksa theksoi se deri më tani interesi ka qenë i lartë. Në një konferencë për shtyp, ministri bëri me dije se 5000 aplikime janë kryer brenda pak orësh. Aplikimet për të përfituar nga masat mbështetëse në kuadër të skemës kombëtare në bujqësi dhe blegtori për këtë vit janë të hapura. Aplikimet kryen në portalin qeveritar i Albania dhe do të zgjasin një muaj. Duket që ka një interes të shtuar për një orë të caktuar, mbi 5000 fermerët e parë janë online duke aplikuar dhe vazhdojnë rritet numrin nga momenti në moment për të bërë pjesë e skemës tonë kombëtare. Fondi total për skemën kombëtare në bujqësi dhe blegtori këtë vit do të jetë në vlerën 5.2 miliard lek. Për herë të parë, në masat mbështetëse janë përfshirë derrat. Mbarështimi i tyre do të subvencionohet me 7.000 lek për fermat me mbi 5 dosa, ndërkohë janë rritur let masat mbështetëse për mbarështimin e lopëve, të imtave, financimi bletarisë, bimëve medicinale dhe fermave organike. Ndërkohë janë përgjysmuar kushtet për të përfituar teksa nafta u hoq përfundimisht. Nuk kemi më ndryshime në vitet që ne do të vinë. Pra, është një skemë e qëndrueshme, vetëm nëse do të kemi ndryshime në aspektin financiar, do të shikojmë mundësinë për të mbështetur her pas here skema. Por skema është e qëndrueshme edhe në vitet që do të vinë. Me skemën e cila nuk arrin dot të plotësojë të gjitha nevojat e fermerëve, shpëtimi mund të vijë nga Brukseli me zhbllokimin e fondeve i part 3. Të gjithë procedurat ligjor që na takojnë në bashkëvendim me Brukselin, me Ministrinë e Financave dhe procedurave që ne kemi nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë, AZBR-s dhe atyre çfarë ne duhet depozitojmë, kemi çuar të gjithë dokumentacionin dhe mbetet në vlerësimin e komisionit për ta vlerësuar dhe për të ecur në një hap tjetër në i part 3-shin. Veç skemës në bujqësi dhe blegtori, ndryshime do të ketë edhe tek ajo investimeve për fermerët e rinj. Do të jepen deri në 10.000 euro grant për stanet, në blegtori 3 milion lek, ndërsa për makinerit bujqësore 500.000 lek. Turizmi në Shqipëri vijon të zgjerohet me mbi 2.5 milion të huaj që vizituan vendin në 4 muajt e parë të vitit. Besikët kryesor mbeten pushuesit nga Kosova, ndërsa lista e turistëve po zgjerohet edhe me vizitorë nga Evropa qendrore dhe rajoni. Megjithatë, krahas rritjes së fluksit po shtohen edhe ankesat për çmimet e larta dhe cilësinë e shërbimit.
Shqipërinë e vizituar mbi 2.5 milion të huaj në 4 muajt e parë të vitit. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në raport me të njëjtën periudhë kohore të një viti më parë, hyrjet e turistëve nga jashtë janë zgjeruar me 5%. Deri tani le të themi që kanë qenë të huaj që kanë ardhur në mënyrë individuale, paksa në pjesën e grupeve, domethënë nuk është vënë re ajo rritja e grupeve apo fluksi që neve mund të kemi të turistëve që të vinë në vendin tonë. Por kjo rritje vihet re edhe në për të huaj që neve shikojmë jo vetëm në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, në Krujë gjithashtu. Gati gjysma e tyre janë nga Kosova, duke konsoliduar kështu besnikërinë e qytetarëve nga vendi tjetër shqipfolës. Ata preferojnë shumë vendin tonë, jo vetëm Durrësin, Shëngjinin që i kanë si destinacionet e tyre kryesore, por gjithashtu edhe me jugun tonë, Sarandën, Vlorën. Ngjashëm me vitin e shkuar, lista pasuhet nga italianët e malazezët, peshë konsiderueshme në totalin e turistëve që kanë vizituar vendin. Në 4 muajt e parë të vitit zënë edhe pushuesit nga Maqedonia e Veriut, Greqia, Anglia, Turqia, Serbia, Polonia e Çekia. Është hera e parë që vi në Shqipëri dhe deri tani më pëlqen shumë. Moti është i këndshëm dhe njerëzit janë mikpritës. Po eksplorojmë disa qytete dhe gjithçka duket interesante. And especially the capital, like with the buildings and everything. Në një kohë që numri rritet dhe gjeografia e turistëve zgjerohet, bashkë me to poshtohen edhe ankesat e tyre. Në internet dukej gjithçka shumë perfekte dhe shumë e lirë, por kur mbërritëm disa çmime ishin më të larta dhe shërbimi jo gjithmonë në nivelin që prisnim. Janë disa gjëra që ata nuk i pëlqen, është për shkak të çmimeve, sepse çmimet siç e kemi vënë re edhe ne janë në rritje, le të themi krahasuar me një vit më parë dhe do vazhdojnë dhe do rriten nga sezonit veror. Është mos gjetja e punëtorëve ideal, sepse ne po hasim një vështirësi në gjetjen e punëtorëve. Prilli rezulton si muaj më i mbar që nga fillimi i vitit për turizmin. Vendin rezulton ta kemë vizituar gati 900.000 të huaj. Në raport me të njëjtin muaj të një viti më parë, shifra është zgjeruar me gati 9%. Për çeljen e sezonit veror, 301 mjekë dhe infermierë të sapoemëruar do të shërbejnë në 36 qendra shëndetësore verore. Sipas kryeministit Rama, fytyra e shtetit tek turistët do të varet nga sjellja e uniformave të bardha dhe ato blu. Numri i mjekëve dhe infermierëve që do të shërbejnë në këto qendra është rritur, sepse nga leximi i sezonit shkuar në këtë aspekt, ka dalë qartësisht nevoja për ta bërë një hap të tillë, por edhe duke pasur parasysh që këtë vit ne presim që numri i turistëve të konsolidohet minimalisht në atë nivel që ishte vitin e shkuar dhe në momentet caktuara të vitit të rritet. Shifrat nga porti flasin për rritje, por po të shohim në tërësi shifrat duke përfshirë edhe hyrjet e tjera në Shqipëri qysh nga janari, kemi një rritje sa inkurajuese aq edhe sfiduese. Shteti shihet tek uniformat e punonjësve të policisë, shihet tek uniformat e mjekëve dhe infermierëve kur turistët kanë nevojë për ta dhe kjo është një arsye më shumë që punën e mirë të bërë në vitet e shkuara të bëjmë çmos që ta përmirësojmë edhe më tutje dhe mbi të gjitha duke vendosur në kryefjalën e misionit të çdo dite njerëzilloku ndaj atyre që vijnë trokasin. Ardhja në masë e punëtorëve të huaj në vendin tonë dhe kërkesat gjetnjeve më të larta nga kompanit duket se e kanë gjetur të papërgatitur sa duhet si legjislacionin, ashtu dhe inspektoriatet që duhet të verifikojnë kushtet në të cilat punojnë dhe jetojnë këta punonjës të huaj. Kërkesa për punëtor të huaj në vendin tonë, që vit pas viti po bëhet akoma dhe më e madhe, po nxjerr në pa edhe problematikat që kanë të bëjnë me sigurinë dhe legjislacionin që duhet të mbrojë jetën dhe shëndetin e këtyre punonjësve.
Rasti në Durrës, ku një i ri nga Bangladeshi humbi jetën e një punishte të prodhimit të skafeve për shkak të një zjarri, ka ngritur shqetësimin se si procedohet në të tilla raste, të paktën për rikthimin e trupit në atë dheun e të ndjerit. Legjislacioni shqiptar me sa duket nuk e parashikojnë qartë këtë lloj procedure, se nga kush duhet të kryhet. Në çdo rast ne I referohemi ligjit për të huaj, kodit të punës, sigurimit teknik. Çfarë do të thotë? Ligji shqiptar për të huajt në rast të aksidenti parashikon që kompania duhet të kujdeset për punonjësin, por në rast të vdekje nuk parashikohet riaddësimi në vendin e origjinës. Mirëpo, ne jemi pjesë e Konventës të drejtave të njeriut dhe konventa parashikon që është biznesi ai që duhet ta riaddësoj punonjësin në vendin e origjinës. Sepse ligji për të huaj në Shqipëri nuk e shpreh qartë përgjegjësinë ligjore që ka biznesi. Çdo biznes, në momentin që rekruton një punonjës, atë që ka faktike dhe që pranon në dokumentacion është kujdesi shëndetësor në raste të një aksidenti, akomodimi, ushqimi, por në asnjë rast nuk parashikohet riaddësimi I punonjësit. Madje për shkak të numrit mjaft të lartë të aplikimeve, sipas ekspertes së rekrutimit të punëtorëve të huaj, zyrat përkatëse shtetërore nuk kanë mundësi as të verifikojnë në terren kushtet se si trajtohen apo mbajnë këta punonjës të huaj. Kompanitë detyrohen sipas ligjit që të respektojnë së pari hapësirën 20 metër katror të një punonjësi. Duhet kenë kushte jetese normale sa I përket kuzhinës, tualeteve e të tjerë. Çfarë ndodh? Sot ka shumë ngarkesë. 3 janë qytetet kryesore që ne kemi më shumë ngarkesë, është Tirana, është Durrësi dhe Vlora. Në të 3 këto qytete, në zyrat shtetërore ka mangësi në staf, pra do thot operatorët që inserojnë dokumentacionin në zyrat e imigracionit janë vetë në kushte të mungesës së stafit. A kanë mundësi në një qytet si Durrësi, ku janë 2000 aplikime vetëm për punësim, të ndiqet çdo gjë nga 4 operator? Unë mendoj që jo. E rëndësishme është që inspektoriatet të kryejnë verifikimet përpara se ngjarjet të marrin jetë njerëzish, pasi më pas nuk e kanë më vlerën e duhur. Kryetari I Bashkisë së Përgatitjes në prag të çeljes zyrtare të sezonit turistik në qytetin liqenor, u ka bërthirrje e policisë dhe qeverisë që të ndërhyjnë për të normalizuar situatën e radhëve të gjata në pikën e kalimit kufitar të Qafsanës. Edhe pse një vit më parë kjo pikë kaloi me një ndalesë të përbashkët ndërmjet 2 policive kufitare, situata është përkeqësuar. Tashmë që sezoni turistik thuaj se ka filluar edhe për Pogradecin. Kryebashkiaku këtij qyteti shikon si problematik serioze për mbarvajtjen e sezonit radhët e gjata që krijohen çdo ditë në pikën e kalimit kufitar me Maqedoninë e Veriut në Qafsan. Edhe pse gati një vit më parë u vendos një ndalesë e përbashkët mes policive kufitare shqiptare dhe maqedonase për të lehtësuar procedurat në kufi, në fakt ka rezultuar e kundërta. Po 1 orë në një ditë do bëhen 3 orë. Gjithsejt. Se ndodh kjo, dini gjë? Edi Rama duhet diçka treguar pse. Edhe këta të Maqedonisë. Dhe për këtë arsye kryebashkiaku I Pogradecit I apelon policisë dhe qeverisë që të ndryjnë sa më shpejt për të normalizuar situatën problematike. Mendoj që ishte më e rëndësishme është ajo që I kërkova dhe policisë, po edhe që I kërkoj vazhdimisht edhe qeverisë, sidomos në pikën vështirësitë që asin qytetarë në pikën e Qafanës, pasi sistemi I ri që u vendos që ka gati një vit, në vend që të lehtësonte qarkullimin e lirë të qytetarëve, në fakt është e kundërta, ata është bëhet akoma më vështirë. Besoj që morëm premtimin që do të sistemohet shumë shpejt, sepse sot që nuk ka filluar sezoni turistik, aty kemi një radhë të gjatë, jo më kur të fillojë sezoni turistik. Kështu që besoj do të dëgohet kërkesa e qytetarëve të Pogradecit, po edhe në gjerë, me qëllim që mos kemë probleme në lëvizjen e lirë të tyre edhe të qetë nëpërmjet doganës Qafsan. Në prag edhe të çeljes zyrtare të sezonit turistik në Pogradec, rezervimet flasin për një fluks akoma më të lartë pushuesish që pritet të vizitojnë qytetin liqenor.
Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj për lirim nga paraburgimi. Beqaj kërkoi zvendësim të masës së arrest në burg, duke bazuar në vendimin unifikues të gjykatës së lartë mbi masat e sigurisë. Vendimi unifikues i gjykatës së lartë mbi masat e sigurisë nuk i erdhi në ndihmë ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Gjyqtarja e posaçme Elsa Ulliri ju përgjigj negativisht të hënën kërkesës së tij për lirim nga paraburgimi. Në gjykatën e posaçme, Beqaj kërkoi zëvendësim të masës së arrest në burg, caktuar ndaj tij në korrik 2024 për llogaritë të hetimit të dosjes Saspak. Ish-ministri kërkoi ndryshimin e masës ekstreme të sigurisë në një masë më të butë, përfshi edhe garancinë pasurore prej 2 milion lekësh. Kërkesa e ish-ministrit u bazua në vendimin unifikues të gjykatës së lartë të 4 majit mbi kriteret e caktimit të masave të sigurisë. Në përfundim të shqyrtimit që zgjati 3 seanca, gjykata vendosi rrëzimin e kërkesës si të pabazuar në ligj dhe në prova. Beqaj nuk ishte i pranishëm në shpalljen e vendimit, ku përfaqësua nga avokatët. Aktualisht Ilir Beqaj po gjykohet në gjykatën e posaçme për vjedhje duke shpërdoruar detyrën e grup kriminal në dosjen sterilizimi. Paralelisht, ai është i pandehur në dosjen Saspak, ku akuzohet për një sër veprash penale përfshi korrupsion dhe pastrim të parave, çështje që ndodhet në fazën e shqyrtimit paraprak. Gjykata kushtetuese ktheu për rigjykim në gjykatën e lartë masën e sigurisë në kryebashkiakut Erion Veliaj. Kushtetuesja vlerësoi se vendimi i gjykatës së lartë i korrikut 2025 që la Veliaj në burg kishte lënë pa përgjigje të arsyetuar disa pretendime të kryebashkiakut. Gjykata kushtetuese vendosi të hënën të kthejë në gjykatën e lartë diskutimin për lirimin ose jo nga qelitë e burgut të kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj. Me 5 vota pro dhe 3 kundër, antarët e kushtetueses pranuan pjesërisht ankimin e bërë nga kryebashkiaku kundër masës arrest në burg të caktuar ndaj tij nga 3 shkallë të gjyqësorit. Kolegji kushtetues vendosi të shfuqizojë vendimin e gjykatës së lartë të 8 korrikut 2025 që la në paraburgim kryebashkiakun dhe dërgimin e çështjes për shqyrtim po në këtë gjykatë. Kushtetuesja ka konstatuar mangësi në arsyetimin e gjykatës së lartë sa i takon pretendimeve të Veliajt për cënim të proporcionalitetit të masës lidhur me të drejtën për të zgjedhur. Po sipas kushtetueses, gjykata e lartë ka boshllok arsyetimi edhe mbi pretendimin e kryebashkiakut për cënim të dinjitetit dhe prezumimit të pafajësisë prej mbajtjes në kafazin e xhamt të sallës gjatë procesit gjyqësor. Për të dy këto momente, gjykata kushtetuese ka vlerësuar se gjykata e lartë në vendimin e zbardhur të korrikut 2025 nuk i ka dhënë përgjigje të arsyetuar pretendimeve të Veliajt. Në të njëjtin vendim, kushtetuesja i ka gjetur të pabazuara pretendimet e kreut të bashkisë për cënim të lirisë personale, mes dyshimit të arsyeshëm dhe prezumimit të pafajësisë prej gjuhës së përdorur në arsyetimet e gjykatave. Gjyqtarët kushtetues rrëzuan edhe pretendimin e Veliajt për cënim të të drejtës së mbrojtjes për shkak të kohës së pamjaftueshme në dispozicion për të njohur me dosjen dhe mbajtjes në kafaz gjatë procesit. Gjykata kushtetuese bëri me dije se nuk është bazuar në vendimin unifikues të gjykatës së lartë mbi masat e sigurisë, por nga ana tjetër, me kthimin e çështjes për rigjykim, vetë gjykata e lartë do të duhet i përmbahet praktikës që krijoi. Ndërkohë, më 28 maj, gjykata e lartë shqyrton një rekurs të bërë nga Veliaj për zëvendësimin e masës arrest në burg me një masë më të butë. Kryepolici Hita ka nisur riformatimin e plot të policisë së shtetit duke hapur garën për drejtuesit në 5 qarqe kryesore të vendit. Dorëheqjet dhe largimet në polici pritet të vijojnë edhe në ditët në vijim, ndërsa emrat favorit për Tiranën, Durrësin, Lezhën, Fierin dhe Kuksin kanë dalë tashmë në skenë. 2 muaj pas marrjes së detyrës, Kryepolici Hita ka nisur fazën vendimtare për krijimin e ekipit të tij të ri drejtues në policinë e shtetit. A2 CNN ka mësuar edhe emrat e 21 kandidatëve që konkurrojnë për postin e drejtorit në 5 qarqe: Tiranë, Durrës, Lezhë, Kukës dhe Fier. Po ashtu burime bëjnë me dije se në ditët në vijim priten dorëheqje dhe largime edhe të drejtuesve të qarqeve të tjera, që do të thotë se gara nuk do të kufizohet vetëm në 5 drejtori vendore, që në fillim të marrjes së detyrës si kryepolit, Hita u ka kërkuar të gjithë drejtuesve të qarqeve të paraqesin dorëheqjen, pasi synon të krijojë ekipin e tij të ri drejtues. 2 të parët që u larguar me dorëheqje ishin ish drejtori i policisë së Lezhës, Islor Islami, dhe ai i Kuksit, Luar Sallaku. Më pas me shkarkim u largua Afrim Tafa nga drejtimi i policisë së Durrësit, ndërsa së fundmi këtë të hënë ka dhënë dorëheqjen edhe drejtori i policisë së Tiranës
Elton Alushi. Deri në emërimin e drejtorit të ri në krye të policisë së Tiranës është komanduar zëvendësdrejtori për krimet Oliger Torba. Aty CNN mëson se 3 emrat me potencial për të marrë drejtimin e policisë së Tiranës janë Ermal Muça, Edvin Dreu si dhe drejtori i komanduar në Durrës Ervin Hodaj, i cili konsiderohet kandidat potencial edhe për drejtimin e policisë së Durrësit. Ndërkohë për qarkun e Lezhës, kandidatët më të favorizuar janë drejtori aktual i komanduar Arben Nasufi dhe kandidati tjetër Ndue Ndoçi. Në Fier pritet rikonfirmimi i Erion Ahmetit, ndërsa për qarkun e Kuksit favorit konsiderohen disa emra si Artion Duka, Alfred Elezi, Alket Shatro dhe Gjovalin Loka. Gjithsesi, vendimin përfundimtar për përzgjedhjen e drejtuesve në këto 5 qarqe do ta marrë kryepolici Hita. Në listë pikasin edhe emra të rinj, të cilët gjatë kohës së prodës u larguan nga struktura drejtuese dhe tani pritet rikthimi i tyre. Megjithatë, ndryshimet nuk pritet të kufizohen vetëm në nivel qarqesh. Lëvizjet të rëndësishme mund të prekin edhe drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, ku disa drejtues departamentesh mbajnë poste prej disa vitesh dhe mandateve të tyre aktuale po u përfundon afati. Me ndryshimet e reja që pritet të bëhen në ligjin për policinë e shtetit, pritet të hiqet edhe procedura e konkurimit për postet kyçe drejtuese, si zëvendësdrejtori i përgjithshëm, drejtori i departamentit, drejtori vendor dhe shefi i komisariatit. Këto poste pritet të plotësohen me emërim të drejtpërdrejt nga kryepolici. Në këtë kontekst priten ndryshime edhe në disa prej departamenteve kryesore të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, mes tyre edhe departamenti për policinë kriminale, i drejtuar nga Neritan Albati. Ai mban postin e drejtorit që prej 1 gushti 2022 dhe mandati i tij përfundon më 31 korrik 2026. Largimi i Albatit pritet të jetë një nga lëvizjet më të rëndësishme në polici në drejtimin e kryepolicit Skënder Hita. Një aksident tragjik me pasojë vdekjen e një 7 vjeçari është regjistruar mëngjesin e kësaj të hëne në aksin Elbasan Librazh pranë fshatit Mengël. I mituri u përplas nga automjeti që drejtohej nga regjizori Petri Bozo pranë shkollës 9 vjeçare Sulejman Rançi. Policia ka shoqëruar drejtuesin e mjetit dhe po heton për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Vetëm 3 javë pas aksidentit tragjik në Durrës, ku një drejtues mjeti në gjendje të dehur përplasi për vdekje 2 fëmijë, një tjetër aksident i rënd me pasoja fatale ka tronditur vendin. Këtë herë viktim ka mbetur një i mitur. Rreth orës 8 të mëngjesit të kësaj të hëne, në aksin rrugor Elbasan Librazh në fshatin Mengël, automjeti që drejtohej nga regjizori Petri Bozo përplasi një 7 vjeçar, i cili si pasojë humbi jetën. Ngjarja ndodhi pranë shkollës 9 vjeçare Sulejman Rançi, e vendosur buzaksit nacional Elbasan Librazh. I mituri kishte shoqëruar motrën në shkollë së bashku me nënën e tyre, ndërsa vetë zhvillonte mësimin pasdite në të njëjtën shkollë. Dinamika dhe rrethanat e aksidentit mbeten ende të paqarta, ndërsa policia nuk ka dhënë ende një version zyrtar se si ka ndodhur aksidenti. Sipas dëshmitarëve në vendngjarje, pasi kishin lënë vajzën në shkollë, nëna dhe djali po drejtoheshin drejt një dyqani pranë saj. Në ato momente, dyshohet se 7 vjeçari është shkëputur nga dora së ëmës dhe është përplasur nga automjeti që drejtohen nga regjizori Bozo. Banorët e zonës shprehen të tronditur nga ngjarja. Shpejtësi maksimale, shumë shpejt. Kurse ai shoferi thoshte unë jam në rrugë nacionale, thoshte. Ke parasysh? Kam drejtën time, ka thënë. Kaq. Ai thoshte kam qenë me 10 km/h. Thirrën ambulancën, nuk erdhi ambulanca, e morën me makinë të rastit e çuan në spital. Ka ardhur ambulanca pas çerakore. Mbasi ku fëmia nga veri ngjarjes. Pas aksidentit, policia shoqëroi në komisariat regjizorin Petri Bozo, i cili ka deklaruar se nuk ka qenë me shpejtësi, ndërsa grupi hetimor vijon punën për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Pas pak do të ndiqni, sekretari i shtetit Marco Rubio foli për mundësinë e një marrëveshje me Iranin brenda ditës së hënë, por Teherani shkel frenat dhe thotë se me gjithë progresin ujdia nuk është afërt. SBA paralajmëron se nëse nuk arrin një marrëveshje të mirë, do ta zgjidhin ndryshe çështjen.
Jemi rikthyer të nderuar televizionistë me edicionin qendror këtu në A2CNN, KQZ zbardh hapa që të ndërmerren pas zgjedhjeve të 7 qershorit. Rezultati final pritet brenda qershorit, ndërsa certifikimi në muajin korrik. Nëse kjo do të ndodhë sipas planit më 6 korrik, atëherë parlamenti do të ketë kohë deri më 4 shtator për të zgjedhur presidentin e ri. Në të kundër do të ketë zgjedhje të tjera. Pas përfundimit të ditës së zgjedhjeve më 7 qershor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të zhvendosë të gjithë dinamikën e punës në qendrat e numërimit me qëllim mbylljen e suksesshme të procesit zgjedhor. Sipas planifikimeve, gjithë aktiviteti do të përqendrohet në 38 qendrat komunale të numërimit, si dhe në qendrën kryesore të numërimit dhe të rezultateve në Prishtinë. Në nivel lokal, në secilën prej 38 komunave do të bëhet verifikimi i rezultateve për subjektet politike direkt nga formularët e plotësuar në vend votime. Gjithashtu aty do të bëhet dhe numërimi i votave për kandidatët për deputet. Sipas planifikimeve të vendosura në planin e aktiviteteve nga KQZ, në rast se nuk ka ankesë, atëherë KQZ do të mund të shpallë rezultatin përfundimtar deri me datë 26 qershor. Ndërkaq, certifikimi i rezultateve përfundimtare dhe njëkohësisht përmbyllja e procesit zgjedhor planifikohet të bëhet deri më datën 6 korrik. Qendra e numërimit dhe rezultateve do të jetë përgjegjëse për kategoritë specifike të votave. Aty do të bëhet numërimi i votave nga diaspora, votat me kusht, si dhe votat e personave me nevoja të veçanta. Në këtë qendër, gjithashtu do të thotë përveç këtyre aktiviteteve, do të bëhet rinumërimi deri në 10% të vendvotimeve për secilën komunë si mas kontrolli i procesit të numërimit të votave të kandidatëve për deputet, por mund të ketë edhe rinumërime të tjera, të cilat mund të vinë si rezultati vendimeve nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, si dhe nga Gjykata Supreme. Vonesa në certifikimin e rezultatit mund të sjellin vetëm ankesat e mundshme. Mes shpalljes së rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve dhe certifikimit të këtyre rezultateve, ligji për zgjedhjet e përgjithshme parasheh proces ankimor për subjektet politike, fillimisht në PZAP dhe çështjet siç dihet mund të shkojnë deri në Gjykatën Supreme, do thotë një proces ankimor ndaj rezultateve që i shpall KQZ. Certifikimi i rezultateve është hapi i fundit që përmbyll procesin zgjedhor. Në rast se KQZ-ja arrin ta bëjë këtë sipas planifikimeve më datë 6 korrik, atëherë parlamenti i ri do të ketë kohë deri më 4 shtator për të zgjedhur presidentin e ri, në të kundërtën do të ketë zgjedhje të reja. Pak ditë pasi priti presidentin amerikan Donald Trump dhe atë rus Vladimir Putin, lideri kinez Xi Jinping nxori tapetin e kuq për presidentin serb Aleksandar Vučić në një vizitë që konfirmon afrimin e mëtejshëm të Kinës me Serbinë. Edhe Vučićit ju rezervua një ceremoni mirëseardhje që përfshinte fëmijë, nderime ushtarake dhe flamujt e të dy vendeve. Në deklaratën e tij, Vučić e quajti Xi Jinping mik të sinqert të Serbisë dhe tha se pritja madhështore është një konfirmim i miqësisë së fortë të dy vendeve, por edhe një mundësi e jashtëzakonshme për të hapur dyer të reja për ekonominë serbe. Ai theksoi se Serbia është e vogël në madhësi, por e madhe në reputacion dhe në miqt që ka në botë. Nga ana tjetër, Xi Jinping deklaroi se sa më të trazuar të bëhet bota, aq më shumë Kina dhe Serbia duhet të qëndrojnë pranë njëra tjetrës, duke cilësuar vizitën si një moment të ri historik. Xi Jinping i dha presidentit serb urdhrin e miqësisë, e cila është dekorata më e lartë shtetërore e Republikës Popullore të Kinës për shtetasit e huaj. Nuk ka nder dhe kënaqësi më të madhe, tha Vučić, që shtoi se gati nuk derdhi lot që presidenti kinez ja dha personalisht medaljen. Ai shtoi se Serbia nuk do ta harrojë kurrë mbështetjen e Kinës, duke përmendur mbështetjen e Pekinit për çështjen e Kosovës. Një tramvaj doli nga shinat e dopërplas me një ndërtesë në qendër të Beogradit mëngjesin e të hënës, duke plagosur të paktën 12 persona dhe duke shkaktuar dëme të mëdha, njoftuan shërbimet lokale të emergjencës dhe mediat shtetërore. Tramvaj linjës së 10 doli nga shinat teksa po kalonte nëpër një kryqëzim dhe përshkroi trotuarin përpara se sa të përplasej në katin përdes të një ndërtese në cep të rrugës. Sipas kompanisë së transportit publik të qytetit, GCP Beograd, 10 nga të plagosurit ndodheshin në tramvaj, ndërsa 2 të tjerët brenda ndërtesës. Shumica pësuan lëndime të lehta, ndërsa 2 pasagjerë u diagnostikuan me fraktura.
momentet të nderuar teleshikues, demokratët janë mbledhur pranë kryeministrisë në foltoren e të hënës. Ne ndjekim fjalën e kreut të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha. Përpjekjet e tij për të infiltruar përfaqësues të organizatave më të rrezikshme kriminale, përpjekjet e tyre për të promovuar të përdal që iknin nga partia në parti tjera dhe pastaj mendonin se mund të ktheheshin në këtë parti. Por mbi të gjitha, ju ishit madhështor, sepse mbrojtët formën më sublime, më eprore të demokracisë në të gjitha kohrat, nga Greqia e lashtë deri sot, mbrojtët demokracinë direkte, mbrojtët referendumin. Muaj të tërë, puthadorët e regjimit, shushunja që ushqehen me djersën, mundin, gjakun e njerëzve të punës të këtij vendi me taksat e tyre. Çdo natë, çdo ditë, 24 orë mbi 24 orë, bën gjithçka të përbaltin formën në sublime, formën në përfaqësuese, demokracinë direkte, në emër të kujt? Në emër të një bastardi, pasardhës xhelatrish, në emër të një bastardi që ka 17 vite, që në partinë e tij zvoton një herë, në emër të një bastardi që rëmben në mënyrë antikushtetuese, antiligjore votën e shqiptarëve, në emër të një bastardi që edhe sot mbron trashëgiminë kriminale të partisë së genocidit. Edhe sot deklaronte se kemi qenë në anë drejt të historisë. Edhe sot mbron të tjatin xhelat që firmoste varje në litar të poetit abdetar, të tribunit të lirisë, Hafzinela, një vit para se të shembej muri Berlinit. Në vend të një falje publike, ky bastard ka sjell në qeverisje moralin e etërve të tij, mizor, xhelat. Ky bastard ka rikthyer në sallat e gjykatave kafazet e etërve të tij barbar ndaj kundërshtarëve politik. Ky burracak pa asgjë njerëzore në qenjin e tij, ky puthador dhe lëpirs që është gati të shes gjithçka për lëkurën e tij, flet dhe për anë të historisë. Ky është turpi i dheut, ky është turpi i kombit, është turpi i njeriut. Pra, në Durrës emërton rrugë me emrin e xhelatit Krystaq Rama, me krye mafiozin Vanjush Dako.
Në Tiranë një mafios tjetër. Me një mafios tjetër shpërndan miljoje për skulptorin Xhelat. Baba ti biologjik, bastard, që s'ka lënë akuz pa lëshuar në shpinë. Dhe tani shpërndan miljoje për te. Edi Rama, referendumi i demokratëve të 4 nëntor, e ka ndjerë gjerë në palc, bëre gjithë shka, ta përbaltësh, por të dhanë përgjigjen në të merituar. Në mënyrë të përsëritur, kemi theksuar se ne jemi shpresa e fundit. Por, e shtuna provoj se ne jemi shpresa me fuqishme. Se ne në këtë kilometrin e fundit do të përmbushim me nder dhe dignitet misionin tonë. Nesër ose kemi një marrëveshje të mirë me Iranin, ose zgjidhim ndryshe. Kështu thot sekretari i Shtetit Marco Rubio, që nga njëra anë flet për progres në bisedime, nga ana tjetër kërcënon me rikthim të luftës. Deklarata vjen pasi presidenti Donald Trump udhëzoi negociatorët të mos nxitonin drejt një ujdia. Një marrëveshje me Iranin mund të arrihet që këtë të hënë, por nëse nuk do të ketë ujdi, do ta zgjidhim në mënyrë tjetër, është deklarata e sekretarit të Shtetit Marco Rubio, i cili nga njëra anë sinjalizon dakordsi të shpejtë e nga ana tjetër kërcënon me rifillim të luftës nëse Irani do të bëjë rezistencë ndaj kërkesave të SBA-s. Sipas Rubios, negociatorët amerikan dhe iranian kanë diçka të fortë në tryezë dhe puna po vijon. Sekretari i Shtetit poi gjithashtu se pavarësisht marrëveshjes që mund të arrihet mes Washingtonit dhe Teheranit, Izraeli do të ketë gjithmonë të drejtën të mbrohet. Ende jemi në proces. Siç thash, mendonim se mund të kishim ndonjë lajm mbrëm, ndoshta sot. Siç tha dhe presidenti, ai nuk më nxiton, nuk dëshiron të bëjë një marrëveshje të keqe. Do t'i japim diplomacisë çdo mundësi për të pasur sukses, para se të shqyrtojmë alternativat. Edhe jam shumë i bindur, besoj të gjithë duhet jemi të bindur. Ose do të kemi një marrëveshje të mirë, ose duhet ta zgjidhim ndryshe këtë çështje. Deklarata e Rubios gjatë një vizite në Indi erdhi pasi presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se kishte udhëzuar negociatorët të mos nxitonin drejt marrëveshjes, pak pasi kishte sugjeruar se një ujdi ishte afërt. Siç thuhet, marrëveshja do të parashikonte një zgjatje 60 ditore të armëpushimit, rihapjen e ngushticës së Hormuzit dhe një plan për negociatat e mëtejshme për programin bërthamor. Mediat amerikane raportojnë se sipas informacioneve të inteligjencës, lideri suprem i Iranit Mojtaba Khamenei, i cili ka mbetur i plagosur që në ditën e parë të luftës, është fshehur në një zonë të izoluar, çka po e bën të vështirë komunikimin e tij me të dërguarit iranian. Kjo po çon në shtyrje të negociatave të paqes. Çmimi i naftës randjeshëm dhe bursat aziatike shënuan rritje të hënën me shpresën e një ujdie. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme Esmail Bagei tha në fundjavë se dy palët ishin shumë pranë dhe njëkohësisht shumë larg arritjes së një dakordësie. Në një reagim të fundit, Irani pranon se është arritur progres në bisedimet me Amerikën, por thekson se një marrëveshje e mundshme nuk është afërt. Ne ndjekim deklaratën e zëdhënësit të Ministrisë së Jashtme në Teheran, Esmail Bakai. Është e vërtetë që kemi arritur në një përfundim për një pjesë të madhe të çështjeve që ishim në diskutim. Por të thuhet se kjo do të thotë se nënshkrimi i një marrëveshjeje është i afërt, askush nuk mund ta pretendojë një gjë të tillë, për të njëjtat arsye që i përmendet edhe ju vetë, sepse politikbërja dhe vendimarrja në Amerikë janë kapur nga një lloj paqëndrueshmërie e institucionalizuar. Fokusi i negociatave është përfundimi i luftës dhe në këtë fazë ne nuk po flasim për detajet e çështjes bërthamore. Në këtë marrëveshje nuk po diskutojmë hollësi, sa i përket mënyrës se si menaxhohet ngushtica e Hormuzit. Kjo është çështje për diskutim nga shtetet bregdetare të ngushticës. Të
Të nderuar teleshikues, ne kemi përfunduar. Për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë të internetit atdyqen.com. Faleminderit për vëmendjen.